Partia Demokratike ka denoncuar tenderin e blerjes së 3 avionëve zjarfikës nga Shqipëria, teksa akuzon se kompania fituese ka probleme ligjore. Zëdhënësja e Departamentit Antikorrupsion në Selin Blu Genta Vangeli thotë se kompania Air Tractor Europe, nga e cila janë bler avionët, rezulton e përfshirë në vendime gjyqësore për manipulim tenderash. Vendimet e autoriteteve gjyqësore spanjolle përveç dëmit korruptiv mbi 150 milion euro, së bashku me vendimin e Gjykatës Supreme në Greqi në vitin 2024, pengojnë kompaninë që të marrë pjesë në procedura prokurimi në vendet e Bashkimit Evropian. PD, teksa thekson se një parashikim i tillë është edhe në legjislacionin shqiptar, kërkon anulim të këtyre blerjeve dhe hetim nga SPAK. Bazuar në ligjin 36/2020 për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, neni 38.1 parashikon autoriteti kontraktor skualifikon çdo operator kur ka të dhëna se ai ka qenë ose është dënuar për një sër veprash penale, përfshirë falsifikim, korrupsion, mashtrim e të tjerë. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes pas këtij denoncimi nga Demokratët. Në një reagim publik, Ministria hedh poshtë pretendimet e Partisë Demokratike, teksa thekson se procedura është zhvilluar si procedurë konkurruese për qëllime ushtarake në përputhje me legjislacionin shqiptar për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Ndërsa bën me dije se kompania ka paraqitur certifikatën e regjistrit penal nga ku rezulton e pastër, Ministria e Mbrojtjes thekson se pretendimet e referuara në media lidhen me një çështje tjetër gjyqësore në Spanjë, ku vendimi nuk ka marrë ende formë të prerë dhe është në shqyrtim nga gjykata e lartë. Por rrjedhoi, deklaron Ministria, ai nuk prodhon efekte juridike dhe nuk përbën bazë ligjore për përjashtimin e asnjë operatori ekonomik nga procedurat e prokurimit.